Lider perëndimor. Është shumë e qartë. Urdhëro? Lider perëndimor, thot Sali Berisha, është jam... brezi i liderëve që ka studiuar jashtë. Unë jam lider musliman. Citova Sali Berisha. Unë po citoj, unë po them, unë jam lider musliman. Ai është perëndimor, unë jam musliman. Ju keni në familje nga të gjitha.